Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në Vim. PD nuk votoi draftin me cilin Shqipëria do të ulet në tryezën e negociatave të integrimit në mbledhjen e dytë ndërqeveritare me Komisionin Evropian në datën 15 tetor. Deputeti demokrat Paloka në Komisionin Parlamentar për çështjet evropiane thase kupton se aksioni duket si vot kundër, por u shpreh indiferent për pasojat. Demokratët e nisën javën me bojkot të komisioneve parlamentare për i ashtuar një që Berisha porositit të veprojnë ndryshe. Të vetmit që u shfaqën në kuvend ishte Jurida Tabaku dhe Edi Paloka, duke zënë se cili vendet e tyre në Komisionin për Integrimin, për të dakordsuar një prej agendave më të rëndësishme që ka kuvendi, atë për procesin e integrimit. Partia Demokratike është e vetëdijshme që sot në ndodhemi larg një vendi me kushtet plotësuara. Por ne besojmë se ky është një proces për Shqipërinë e për shqiptarët, jo për politikën. Prandaj, ne mbështesim avancimin e Shqipërisë në procesin e integrimit dhe angazhimi jonë në këtë proces ka qenë i qartë. Por pas këtij qëndrimi në Parim, më pas deputetja demokrate Tabaku rënditi disa problematika që sipas saj e vendos vendin ton larg realizimit të kushteve për avancim në rrugtimin drejt BE-s. Dhe më vjen keq që në një mbledhje të tillë ku do duhet të krijoj një praktikë mirë si mbledhje e parë për t'i shërbyer kujdo, ashtu siç dhe ju e thatë, politika vjen dhe ikon, dhe t'i shërbej kujdo, kjo praktikë e mirë sot për fat keq dështoi. Dera e Komisionit të Integrimit u mbyll më pas për mediat, ndërsa dokumenti që u konsiderua konfidencial për pozicionin negocius për grupimin e partë të kapitujve themelorët për negociatat për antarësimin në BE, u prezentua për deputetët nga krye negociatoria Majlinda Luka. Dy deputetet opozitës e braktisën mbledhjen dhe dokumenti u miratua vetëm me votat e antarëve të mazhorancës për të kaluar në qeveri dhe më pas për të çuar në Bruksel, në pritje të datës 15 tetor, kur është planifikuar mbledhja konferencës së dytë ndërqeveritare. Në komision nuk u shënua vote e opozitës, gjë që u shpjegua më pas kështu nga deputeti Paloka. Mbështesim në parim procesin e integrimit, kemi qenë dhe do të jemi gjithmonë mbështetje procesit, nuk votuam komision, e pas që u larguam të dy nga komisioni, sigurisht nuk mund mbyllim sytë për para asaj që pëndon Shqipëri. Ti më thua mua, basi ke vënë në arrest, liderin e opozitës, ke proceses jashtë gjyqësore dhe penale drejtuesit kryesor të opozitës, ke burgosur eksponent të opozitës, dhe më thua hajde tashi, bashkari pa hyrë fare ke pjesa e çështjeve korruptive. Duhet mbyllim syrin dhe ne, sigurisht ja. Opozitarët kanë paralajmëruar aksion dhe tentativ për të bllokuar parlamentin, por duket se kjo nuk shqetëson shumë mazhorancën. Ne do të kemi vetëm një linjë, pra linja jonë do të jetë të zbatojmë detyrimet kushtetuese, të zbatojmë detyrimet që kemi ndaj mandatit që na e ka dhënë vot besimi popullor, sovrani, që do të thotë të marrim pjesë në të gjitha komisionet parlamentare. Tërko pas dënimit të deputetit demokrat Ervin Saljani, opozita ka kthyer skenarin e kaosit në kuvend në seancën e pasdites. Deputetët demokratu përpoqën të pengojnë zhvillimin normal të saj. Në sallë ata tentuan të mos lejojnë folësit të flisnin sipas rendit të ditës, ndërsa kryeparlamentarja po njoftonte ndërprerjen e mandatit. Për deputetin e PD Saljani, opozitarët hodhën dhe shishe ujë në drejtim të saj, ndërsa mbanin të rrethuar edhe foltorën e kuvendit. Ndërkaq para hyrjes së godinës në sesancave, deputetët të PD grumbulluan karike që i nxorën jashtë sallës dhe në një akt të paprecedent u vum flakën. Pas djegjes së karikeve, opozita u rikthye sërish në sallë dhe mbajti foltorën të bllokuar deri në mbylljen e seancës. Me zyrën dhurata Çupi, deputete e Partisë Demokratike në një lidhje të drejtë për drejtë pikërisht nga vendi ku vetëm pak çaste më parë pam flakën e karikeve që vetë deputetët e Partisë Demokratike i vendosën, do të jem në këto momente për të diskutuar më gjerësisht. Zyra Çupi, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Zyra Çupi, pam aksionin tuaj, ajo që ishte artikuluar vazhdimisht në media se do të kishte një ndryshim të asaj që kemi parë në mënyrë të vijueshme edhe gjatë vitit të kaluar në seancat plenare, duket se imagjinata shkoi deri në djegjen e karikeve përpara parlamentit të Shqipërisë. Do të vijoj kësaj
e njëjta skem në seancat e tjera plenare për ta kuptuar dhe publiku dhe çfarë përfitohet nga e gjitha kjo sipas jush? Asgjë s'mund të jetë normale në momentin kur seanca fillon me heqjen e mandatit të një kolegu ton, të një deputeti të opozitës, i cili ka denoncuar këtë qeveri, ka denoncuar aferat korruptive të saj qeverie në mënyrë të vazhdueshme, ka denoncuar drogën, ka denoncuar çdo të keqe dhe aferet të kësaj të këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie. Një deputet i opozitës që nuk ka qenë as ministër, nuk ka qenë as drejtor, nuk ka abuzuar me asnjë lek buxhetit të shtetit, por ka denoncuar në mënyrë po, pa tjetër, dhe sigurisht nuk mund kishte një seancë normale, e aq më tepër, abuzimi i zonjës kryetare të kuvendit, ku fillon seancën, për të konstatuar mbarimin e mandatit të zotit Saljani, pa e kaluar në këshillin e mandateve, pa bërë asnjë njoftim zyrtar, dhe pa e mbledhur këshillin e mandateve. Pra, arroganca e këtij pushteti, që kanë ndjekur kushtetutën, kanë ndjekur gjykatën kushtetuese, kanë ndjekur drejtësinë, kanë ndjekur çdo lloj pushteti, normalisht nuk do duhet ketë një normalitet. Po rregulloria e dikton sot të gjithë grupet parlamentare të bashkuar. Po. Çfarë ka rregulloria? E dikton këtë mënyrë, pra heqjen e mandatit ditën e sotme dhe faktin që nuk u mor parasysh kërkesa juaj për këshillin e mandateve. Rregulloria e ka që do duhet mbledhë këshilli i mandateve. Po. Sepse sot publiku priste që së paku pasjavës së gjelbër të dëgjonin të dëgjonin pikërisht shqetësimet e qytetarëve sipas zonave elektorale që secili prej deputetëve përfaqëson. Kjo është propaganda e mediave që i pëlqen Edi Ramës. Kjo është propaganda e mediave që i pëlqen Edi Ramës, që ne do donin të shkonim aty të flisnim vetëm mbrojmë njëri tjetrin dhe ne jemi çdo ditë personal dhe jo të qytetarëve, prandaj po. Ne jemi çdo ditë në terren me qytetarët. Ne jemi çdo ditë në terren dhe jemi në çdo ditë me hallet e qytetarëve dhe këtu po hiqej mandati një kolegu ton, është burgosur një kolegu jon, se ka guxuar dhe ka denoncuar aferat korrupsionin, shitjen e Shqipërisë nga kjo qeveri. Okay. Askush, as mediat, as organizatat jo qeveritare, asnjë pushtet nuk mund pranoj që ne të shkonim këtu dhe të pranonim një normalitet në seancën parlamentare. Këtu gjithë shumica e kolegëve socialist janë të akuzuar për afera korruptive, sapo korruptohet njëri dhe mbush xhepat me buxhetin e shtetit, hiqet ai ministër, vjen një tjetër më i uritur se i pari. Këtu s'ka fund hajduturia, këtu s'ka fund abuzimi dhe këtu s'ka fund vjedhja me pushtetin. Ka një vendimmarrje nga Partia Demokratike se si do të duhet gjithë opozita të jemi bashkë. Në të gjitha seancat do të keni këtë pamje derisa të kemi ulje të majorancës, pranimin e qeverisë teknike për të garantuar Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk mund të ketë normalitet dhe nuk mund ta pranojmë normalitetin kur në fakt nuk ka normalitet. Ku zgjedhjet vidhen, ku zgjedhjet deformohen, ku taksat e shqiptarëve shpërdorohen, ku buxheti i shtetit shpërdorohet, ku shitur Shqipëria e tyre vjen për shkak të zotit Saljani. Por për t'ju rikthyer pak retrospektivës, vetëm pak muaj më parë, në 11 qershor. E gjitha kjo vjen, është e fundit historia me zotin Saljani, por mos harrojmë që kemi demokratike. Një opozitë. Dhe ishin, le të themi, kolegët e këtyre gjyqtarëve që, le të themi, lanë në fuqi idenë e gjykatës së apelit për ta dënuar atë. Po Partia Demokratike ishin detyrë. Se atëherë gjykatësit ishin të mirë, se pretendohet të mbetë Shqipëria pa opozitë. Po pra, po të njëjtën gjykatës. Nuk ka, nuk është ky sistem gjyqësor vendosi këto dy gjëra. Ky s'ka asnjë krahasim, nuk kam. Po patjetër, gjykata vendosi dënimin e një deputetit, kolegut ton, se kishte denoncuar aferat e kësaj qeverie. Ndërkohë ajo ishte një dosje tjetër, ishte dosja e ishte një procedurë krejt normale. Dhe atëherë zoti Berisha i shpalli si heronj. Opozitës, se kujtë t'ja jepni, kujtë t'ja jepni opozita me dy standarde. Ka dy procedura ndryshme. Më fal ta sqaroj. Jo, më falë të asjaroj. Ishte një procedurë ku Partia Demokratike kishte gjithë dosjen e plot, ku s'munde t'jaj, kuj doja jepte logon edhe Parti Socialiste, se s'kishte tjetër. Po që arëmësi e ka, ju e morët dhe ju i shpalët herojnë të gjyqtarë. Sot se ata janë më pak të mirë. Nga ana tjetër, ne kishim një deputet opozitës denoncus dhe kishim
përfaqësues të majorancës të denoncuar dhe në këtë rast mbajtën anën e majorancës. Por që kishte bërë një kallëzim të rrem sipas të gjitha provave. Okej, okay, Zyran Çupi, në fakt ajo kallëzim të rrem ajo denoncuar skema... Partinë Demokratike, siç denoncojmë ne të gjithë. E kuptoj. Ajo skema që ne pam sot për shumë shqiptarë, qoftë edhe shumë syra analistësh, ishte një skemë e ripërsëritur në fakt, e pa precedent që ndodh para parlamentit të Shqipërisë dhe që për shumë kënd ishte një opozit pa argumentet e dura që nuk përballet në foltorën e kuvendit me gjithçka tham. Ky është komenti juaj për shumë kënd. Ta bëj pyetjen, lutem. Ky është argumenti juaj. Apo i përdorni, apo i përdorni karriket si arkivolin Azem Hajdarit në këto kushte, atë që ndodhi me opozitën sot. A i përdori? Zonja antare Partisë Socialiste. Jo, nuk kam destër parti, jam vjen keq, jam gazetar. Siç e përdorni juve. Ne sot mbrojtëm interesat e një opozite dhe qytetarëve shqiptar që kanë besuar këtë denoncime të opozitës shqiptare. Dhe do të bëjmë të njëjtat veprime për sa. Mirë. Të falenderoj Zyran Çupi. Të shkojmë në të tjera zhvillime. Ilir Proda pritet të jetë kreu i ri i policisë së shtetit pas përzgjedhjes nga komisioni të 5 kandidatëve, mes atyre që paraqiten interes për këtë post, ministri i brendshëm e ka çuar emrin e Prodës në tryezën e kryeministrit që pritet të emërojë drejtorin e policisë së shtetit. Ministri i brendshëm Ervin Hoxha ka propozuar në këshillin e ministrave kandidatin Ilir Proda për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Proda, i cili aktualisht mban rolin e drejtorit të policisë në qarkun e Elbasanit, është rënditur si një nga kandidatët më të vlerësuar në garë, ndërsa vendimi i qeverisë për këtë kandidaturë do të merret në mbledhjen e radhës. Ndërkohë, Ministria e Brendshme ka bërë publike edhe listën me 5 kandidatë që kanë krumbulluar më së shumti pik në bazë të ligjit të ri të policisë së shtetit, ku përveç Ilir Prodës, si më të vlerësuarit renditen edhe Altin Mena, Ardian Çipa, Neritan Albati dhe Skënder Hitaj. Për të gjithë kandidatët, Komisioni i Posaçëm në Ministrinë e Brendshme ka kryer verifikime për pastërtinë e figurës, duke kërkuar të dhënat përkatëse në Prokurorinë e Posaçme, Prokurorinë e Përgjithshme, Shërbimin Informativ Shtetëror, si dhe në Agjencinë e Mikqyrjes Policore. Ndërkohë, në javët në vijim pas emërimit të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, pritet edhe hapje garës për drejtuesit në drejtoritë vendore të policisë. Ilir Proda, së fundi, ka mbajtur detyrën e drejtorit të policisë së qarkut Elbasan, oficer 43 vjeçar, punon prej gati 2 dekadash në radhët e policisë së shtetit, ku ka kryer detyra të ndryshme. Ilir Proda, kandidati 43 vjeçar i propozuar nga Ministria e Brendshme për drejtor të policisë së shtetit, ka një karrierë prej 19 vitesh në radhët e uniformave blu. Në vitin 2002, Ilir Proda nisi studimet në Akademinë e Sigurisë, deri në vitin 2005, kohë kjo, kur ai u emërua specialist pranë komisariatit nr. 3 në kryeqytet. Këtë detyrë ai e mbajti për 6 vite. Më pas karriera e tij ka vijuar në disa komisariate, struktura hetimore dhe disa drejtori qarqesh. Në to ka shërbyer si specialist, shef komisariati apo zëvendës drejtor. Në mars të vitit 2012, Ilir Proda u emërua si specialist kundër krimeve ndajjetës dhe lirisë së personit në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Një tjetër qarë ku Proda ka shërbyer si specialist në polici ka qenë Lezhë, ku ai qëndroi për 5 muaj, derisa në tetor të vitit 2013 u emërua si shef në komisariatin nr. 2 në kryeqytet. Pas rreth një viti aty, Ilir Proda ka shërbyer si shef komisariatin në Bulqiz, ndërsa në shkurt të vitit 2016 ai emërohet shef në seksionin kundër narkotikëve në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Në korrik të vitit 2019, pasi merr gradën kryekomisar, ai emërohet zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në Korçë, ndërkohë që karriera e tij spikati nga tetori i vitit 2021 deri në mars të vitit 2023 duke shërbyer në një nga qarqet më problematik për sa i përket krimit të organizuar, ato të Elbasanit. Në mars të vitit 2023, Ilir Proda, pasi siguroi gradën drejtues, u emërua drejtori i policisë në qarkun e Elbasanit. Në ndalimi në këto momente në një informacion të minutave të fundit ku abuzuan me fondet e rindërtimit dhe janë arrestuar 5 punonjës të bashkisë Rogozhin, Prokuroria pra Gjykatës së Shkallës së Parë të Jurisdikcionit të Përgjithshëm Durrës, ka caktuar masën arrest me burg për 5 zyrtarë të bashkisë Rogozhin, të cilët akuzohen se kanë kryer vepra penale të shpërdorimit të detyrës, falsifikimit dhe shpërdorimit e mashtrimit me fondet e rindërtimit, duke shkaktuar dëm buxhetit të shtetit. Gjykata e Shkallës së Parë
kryetar e juridikcionit prat për gjithë shumë durës, ka miratuar kërkesën e prokuroris për këta shtetas. Kryesisht janë specialist në zyre në burimeve njërzore aktualisht në bashkin Rogozhin, por edhe përsa i përket ish punojnësve që kanë punuar në këto bashkin. Nga hetimi rezulton se shtetasit e si përcituar kanë kryer vepra të më parshme penale në të paktën 78 raste. Nga hetimi rezulton se banesat për cilat është dhëndëm shpërblimi për shkak të dëmtimeve nga tërmeti nuk kanë qënë për strehim, por në dosjet e tyre janë shënuar objektet të tjera, përfshirë edhe kasollet të derave apo lopve. Gjithashtu krahas personave të ndaluar në hetim janë edhe 78 shtetasit të cilët kanë bashkëpunuar për përfitimin e fondeve të rindërtimit. Këta të fundit akuzohen për veprën penale mashtrim parashikuar nga neni 123 i kodit penal. Shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak. Dalemi në të tjera zhvillime, Vangel Tavo hyri në zyrën e kreut të bashkisë së Himarës dhe mori zyrtarisht detyrën e drejtimit të kësaj bashkie. Fituesi socialist i zgjedhjeve të 4 gushtit u betua sot para këshillit bashkiak. Tavo tha se si kryetari i bashkisë do të punoj për të gjithë qytetarët e Himarës pa dallime bindjesh politike për të përmirësuar jetën e tyre dhe për të zhvilluar qytetin. Betohem. Me dorën mbi kushtetut, Vangel Tavo mori zyrtarisht detyrën e kryetarit të bashkisë së Himarës mëngjesin e të hënës. Në fjalën e parë të mbajtur pas betimit, u zotua se do të drejtoj duke i shërbyer çdo qytetari. Ky bashkiaku njihet ndryshe edhe si qytetari i parë, por unë ju zotohem se nuk do të jem qytetari i parë, por shërbëtori i parë i Himarës, pasi unë do të drejtoj duke shërbyer. Premtoi se në ndrejtimin e tij çdo qytetar do të trajtohet i njëjtë, pavarësisht bindjeve politike. Kjo bashki nuk do të ketë ngjyrë partijake, sepse Himara është një dhe e pandarë. Kjo bashki nuk do të jetë preferenciale, por gjithë përfshirëse. Nuk do të jetë një godinë burokratike, por një qendër komunitare. Tha se dyert e bashkisë do të jenë të hapura për çdo kënd që ka dëshirë për të kontribuar në të mirë të qytetit të vogël bregdetar. Por do të jenë dhe do të mbeten gjithmonë të mbyllura ndaj paligjshmërisë, abuzimit dhe korrupsionit, sepse himariotët meritojnë një bashki që punon për ta dhe jo që përfiton prej tyre, që i shërben Himarës dhe jo interesave të ngushta personale. Derën për bashkëpunim e hapi edhe për kolegët e opozitës, të cilët të hënën nuk morën pjesë në ceremoninë e betimit. Pa dallim politik, të punojmë së bashku me një qasje ndërtuese dhe shërbimin ndaj Himarës, duke e shënëruar mbledhjet dhe takimet tona si një forum i desh dhe jo derivate të prapavijës politike. Vangel Tavo, kandidati Parti Socialiste, u zgjodh kryetari bashkisë së Himarës në zgjedhjet e 4 gushtit, ku fitoi me një diferencë për rreth 1500 votash ndaj kandidatit të opozitës, Petër Gjikuria. Vangel Tavo nuk ka humbur kohë dhe më njëherë pas betimit ka dalë në teren, ku takimin e parë zhvilloi me operatorët turistik. Ai tha se në fokus të punës së tij do të jetë përmirësimi i infrastrukturës dhe çështja e pronave. Banorët thanë se kanë besim te kryetari i ri dhe shpresojnë për Himarën në qëndrueshmëri dhe zhvillim. Dita e fundit e shtatorit ishte dita e parë Vangel Tavos në krye të bashkisë Himarë. Fill pas betimit ai u drejtua zyrës së tij ku zhvilloi një takim të shkurtër me administratën e bashkisë. Besoj shumë që kur ka vullnet, kur ka dëshirë, gjithmonë ka zgjidhje. Më pas doli në teren ku e para punë ishte takimi me operatorët turistik për të mësuar mbi ecurinë dhe problematikat e sezonit që në Himar nuk është mbyllur ende. Për të marrë masat ne si bashki në mënyrë që këto probleme që ata kanë hasur këtë vit, mos i hasim vitin tjetër, pra ti zgjidhim në kohë. Tavo u shpreh se në ndritimin e tij prioritet do të kenë projektet infrastrukturore, por edhe çështja e pronave që siç tha, është drejt zgjidhjes. Janë disa mira certifikata pronësie të shtëpive që janë shpërndarë dhe vazhdojnë padyshim të shpërndahen. Jemi pothuajse mund të thoshja në 1/3 e fundit të këtij procesi për të pajisur gjithë qytetarët e Himarës me titujt e pronësisë të shtëpive të tyre dhe për të filluar më pas, pasi të përmbyllim këtë proces, për të filluar më pas me trajtimin dhe certifikimin e AMTP-ve, pra të tokave bujqësore të shpërndara me ligjin 7501. Qytetarët janë shpresë plot se me Tavo në krye, Himarës nuk do t'i mungojë zhvillimi.
Nga tavo përresëm që të bëtë sa ma mirë me punë me të gjitha. Kemi besim se ato që ka thënë do t'i realizoj. Në jetë zahua presëm në zhjithë probleme si që ka deklaruan gushatë elektorale. Te vajgjetaua besojmë shumë më mirë nga të tjertë. Vajgjetaua është aje që do t'a qoj për më përpara historinë e i marës. Presin që kryetari i ri të mos ketë veset e të vjetërve që, si që thonë, menduan vetëm për veten e jo për qytetarët. Që janë talë, janë pasuruar për veti edhe ka në rimarën për shkretë. Prej maj të vitit të shkuar, Himara përjetoi një situatë pa precedent ku dy kryetarë të saj përfunduan pas hekurave, njëri për krime zgjedhore e tjetri për abuzim me detyrën. Me zgjedhjen e tavos, banorët shpresojnë që ndryshmëri e zhvillim për qytetin e jug të vendit. Të gjithë fermerët që kanë një NIPTA apo janë grupe fermerësh mund të aplikojnë nga sot për të përfituar nga skema kombëtare e mbështetjes për investime në bujqësi. Ministri Anila Dena i ka sqaruar se aplikimet do të jenë të hapura për 5 javë dhe do të mbështeten ndërtimi i serave diellore, mekanika bujqësore, rjetat antibreshër, akuakultura. Fondi i vënë në dispozicion është 1.5 miliard lekë. Hapen aplikimet për subvencionet e fermerve. Ministre e bujqësis, Anila Dena, i tha se mbështetja do të shkoj kryesisht për ndërtimin e serave djelore, mekanik bujqësore si dhe akuakultur. Në dispozicion të fermerve janë vendosur 1.5 miliard lek, kusht për të aplikuar është që fermerët apo grupet e fermerve të jenë të regjistruar dhe të kenë një NIPT. E cila synon zhvillimin e ekonomisë bujqësore dhe modernizimin e kësaj të fundit. Kemi mundësuar një fond për 1.5 miliard lekësh në formën e një granti për 50% për investimet kryesore në veçanti, në ndërtimin e serave diellore, në rritjen e mekanikës bujqësore, në rritat antibreshër, në nxitjen dhe zhvillimin e akuakulturës detare dhe në stabilimentet e mbashtimit të kafshëve dhe shpendëve. Të gjithë fermerët të cilët kanë një fermeri, shoqëritë tregtare të cilat janë të angazhuar në këtë sektor dhe shoqëritë e bashkimit të bujqësor janë të lutur që duke filluar nga dita e sotme të bëjnë aplikimet e tyre. Aplikimet do të jenë të hapura për një muaj e gjysëm për të vijuar më pas me përzgjedhjen e atyre që plotësojnë kriteret. Do të jetë përgjatë 5 javë e hapur për të gjithë përfituesit, nga veriu në jug, nga lindja në perëndim. Dhe për këtë ne do të nisim një komunikim të drejtpërdrejt intensiv në 12 qeshet e vendit. Fermerët që nuk janë në gjendje që të aplikojnë vetë, mund të paraqiten pranë pikave agro të drejtorive rajonale të bujqësisë për të marrë shpjegimin e duhur. Julian Meçej, deportuar pak muaj më parë nga Dubai, dëshmoj sot në procesin për vrasjen e Vajtin Lames dhe Klodian Saliut. Ai tha se nuk e një bashkëpunëtorin e drejtësisë luftare Reçi që ka zbardhur këtë ngjarje, ndërsa në kohën kur ka ndodhur vrasja në 2005-ën ka qenë në Itali. Në procesin që po mbahet në gjykatën e posaçme për vrasjen e Vajdin Lames e Klodian Saliut në vitin 2005, ndaj 6 pandehurve, mes të cilve Emiliano Shullazit, Plauren Dervishajt, Lyrzim Berishës, Endrit Rusit dhe Endrit Taulaut, ka dëshmuar Julian Meçe, i dëpërtuar në gusht të këtij viti nga Dubai. Ai dha sqarime përballë gjykatës në lidhje me njohjen që ka patur me shtetasin luftar Reçi, personin që ka bashkëpunuar me SPAK për të zbardhur ngjarjet e rënda kriminale. Në seancën e së hënës, Meçe deklaroi se nuk ka patur njohje me Reçin, ndërsa në kohën që përmendet emri i tij, ka qenë në Itali duke vuajtur një dënim për trafik narkotikësh. Luftar Reçin as nuk e njoh dhe as nuk kam patur lidhje deri kur nisi ky proces. Nga viti 2004 deri në vitin 2011 un kam qenë duke vuajtur një dënim për trafik narkotikësh në Itali. Lul Berishën e njoh, kemi pasur miqësi. Meçe deklaroi se ka njohje edhe me një tjetër të pandehur siç është Plauren Dervishaj, por sipas tij ky i fundit është habitur nga SPAK që e përfshin atë në vrasjet e ndodhura në vitin 2005. Edhe me Plauren Dervisha i njihem, kam miqësi, kemi qenë komshin në Durrës. Kur ne kemi qenë në Dubai bashkë me Lentin dhe u lëshuan masat e sigurimit, Plauren ti shprehu habi dhe u indinjua duke thënë se nuk kishte lidhje. Ai më tha se asgjë nuk e ka lidhur me Viktori Merin e Emiliano Shullazin. Dëshmia Julian Meçes është kërkuar nga disa prej avokatëve në proces. Luftar Reçi ka pretenduar se në vitin 2004 në një drek të shtruar pasi Lurizim Berisha i shpëtoi një atentati, është ulur në një tavolinë me të paktën 20 persona.
me që është marri pandehur për një tjetër proces, pasi si pas pak, ka dyshime se është i përfshirë në atentatin e vitit 2019, ku mbetën të plagosur, ish prokurori Durrësit Arjan Doja, miku i tij Pëllu Muaremi, ndërsa humbi jetën shoferi që drejtonte makinën, Andi Maloku. Slavët shuan përgjatësinë e shtatit, por shqiptarët renditën të parët në rajon përgjatësinë e jetës në Ballkan. Sipas një raporti të fundit të OKB-së, gjatësia mesatare e shqiptarëve arrin 79.6 vjet. Rritja e gjatësisë sipas sociologëve tregon një jetesë më cilësore, ku veç faktorëve gjenetik ndikojnë ushqimi dhe kujdesi shëndetësor. Shqiptarët po jetojnë më gjatë. Sipas të dhënave më të fundit nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, Shqipëria ka një jetgjatësi mesatare prej 79.6 vjeç. Kjo rendit Shqipërinë në jetgjatësinë më të lartë në rajon dhe në disa vendet e Europës, duke treguar një përmirësim të ndjeshëm të cilësisë së jetesës së popullatës. Një stil jetese i shëndetshëm, duke kujdesur më shumë për veten, është një ndër faktorët kryesor që ndikon në rritjen e jetgjatësisë. Komponentët janë një dietë e balancuar, gjithnjë më shumë kemi persona që kanë dëshirë që të konsumojnë shëndetshëm. Gjithashtu aktiviteti fizik dhe menaxhimi i stresit, mendoj, apo edhe orë të mjaftueshme të gjumit. Pavarësisht indikatorëve gjenetik për të zhvilluar një sëmundje, mjekët nutricionist thonë se regjimi ushqimor ndikon drejt për drejt në mirëqenien e organizmit tonë. Regjimin ushqimor, bazuar në dietën mesatare, vazhdon të jetë regjimi, po themi, që këshillohet nga vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë, jo vetëm për të mbajtur një peshë trupore të mirë, por pikërisht për të parandaluar të gjitha sëmundjet që vijnë nga bipesha dhe një mike shumë e mirë e jetgjatësisë. Nuk janë në benefit të organizmit tonë. Nga ana tjetër, faktorët ekonomik dhe social kanë një kontribut të rëndësishëm për një jetë më të gjatë. Ka një ndryshim tek të moshuarit. Ai që unë them që të moshuarit e sotëshëm e spostojnë plakjen e tyre, e shmangin plakjen e tyre, në përmjet të jetës aktive, sepse natyrisht jetë gjatësia nuk do të thotë jetosh duke mbushur jetën me ditë, po duke mbushur ditët me jetë. Vëre për shumë të moshuar që bëjnë shëtitje, vishen bukur, ajo që unë nga njere që e si stil adoleshentët të moshuarit në thonjza. Pra kanë qejf të gëzojnë jetën, kanë qejf të shijojnë gjërat frutet e saj shëtisin, një pjesë lexojnë libra, një pjesë argëtohen në forma të ndryshme. Sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, rritja e jetgjatësisë vjen si pasojë e përmirësimeve në infrastrukturën shëndetësore. Për sociologun Gëzim Tushi, tek të moshuarit shqiptar po ndryshon gjithnjë edhe më shumë mentaliteti i jetës. Të dyja bashkë bëjnë të mundur që njerëzit të ndihen më mirë, që plakja të mos jetë një proces i dhimbshëm, të mos jetë një proces patologjik, që të moshuarit të mos të bëjë një moshim jo patologjik, pra jo me sëmundje, jo me dhimbje dhe jo me plagë sociale. Dhe kur ka një situatë ekonomike të mirë në familjet, sepse si që dini, kur janë mirë fëmijët, janë mirë dhe të moshuarit. Sipas sociologut, shtimi të moshuarve që jetojnë më gjatë, rrit peshën sociale dhe autoritetet duhet të shtojnë vëmendje ndaj politikave të ndryshme për përmirësimin e mëtejshëm të jetës për këtë kategori. Dalemi në një informacion të minutave të fundit ku një vajzë 3 vjeçare është goditur aksidentalisht nga mjeti i babait të saj dhe është transportuar me urgjencë drejt spitalit të traumës në kryeqytet me helikopter. Detajet të tjera bëhen të ditura nga kjo ngjarje ndodhur pas ditën e sotme në Borsh. Sipas burimeve policore të Sarandës mësohet se babai i 3 vjeçares përkatësisht Ilia Laba i ndodhur në lagjen e tij në Borsh me automjetin e tij T-Benz duke bërë manovër për të futur në portën e oborit të shtëpis ka goditur aksidentalisht vajzën e tij 3-vjeçare. Me njerë është transportuar në urgjencë në Sarandës, ku pas ndimës së parë dhe skanerit të bërë, fëmijës ju konstatua se ka goditje nga makina dhe ka pësuar goditje në organet e brëndshme dhe në mushkëri, por për fat të mirë, ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Përjedhoi është transportuar me helikopter drejt spitalit të traumës në kryeqytet, ndërkohë babai i saj Ilia Laba do të ndiqet në gjendje të lirë. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.